Për këtë temë, sot është diskutuar edhe në Komisionin Parlamentar për Shëndetësi. Deputetët kanë shprehur shqetësime, derisa kanë paralajmëruar se nesër do ta vizitojnë këtë komunë për ta parë gjendjen nga afër. Për neve ka qenë shqetësuese fakti që akoma në vitin 2022, domethënë ka vështirësi të tilla të cilat janë lënë jashtë menaxhimit, domethënë nga asnjë nivel i menaxhimit, domethënë as në aspektin regional, as lokal, domethënë as nga kompanitë të cilat janë përgjegjëse, po as nga niveli lokal të qeverisës. Duhet me shqetësuar edhe marrë masat me po, nëse ka pas në vazhdimësi pacient nga njëti region, nga njëti fshatit, cilë kanë pas simptomatologi të njëjtë. Edhe këtu ndëgjuam që fatkeqësisht Ministria Shëndetësisë nuk ka rritë që SPAKU të furnizoj edhe me infuzione pacientët cilët kanë kërku ndihmë dhe tretman. Me të vërtetë kjo është shqetësuese, është pak më